Të dashur shqiptarë, është e vërtetë se gjuha shqipe është origjina e të gjitha gjuhëve indo-europiane? Ndoshta, por nuk kemi prova për këtë gjë. Por është e vërtetë që gjuha shqipe me fjalët monosilabike është origjina e gjuhës sumere, e cila shpjegon se në fillimet e njerëzimit kanë ekzistuar gjigant që quheshin Anunnaki, në një version tjetër quheshin Apkallu, ose bijt e perëndis Ea, perëndia e ujit. Ea quhet shtëpia e ujit në gjuhën sumere. Dhe kjo është përkthyer në gjuhën arabike ne filim, do të thot ata që bien. Sipas kësaj teorie, ëngjëj që ranë nga qielli u martuan me gratë e njerëzve dhe lindi një shoqëri hibride, para arsi njeriut modern. Nga nxorën këtë konkluzion, njerëz të lashtë panë që kishte kocka gjigantësh, kocka mamutësh, kocka dinozaurësh, dhe ata menduan që këta ishin pikërisht në fillim. Problemi është se kjo fjalë në fillim kështu shqiptohet në gjuhën hebreje, por në gjuhët e tjera, në gjuhën akadiane, kjo ishte ne philim. PH është bërë F në gjuhën hebreje. Duket sigurisht e shqipes në fillim, si tok fjalësh i gjuhës sonë, por në fakt është një fjalë plot në gjuhët semite. Do thot ata që bien nga qielli, ëngjëjt. Fjala në fillim është fjalë shumë e bukur, është krijuar një lloj si fjala gëzim. Në gjuhën shqipe, fjala gëzim vjen nga gaudium, do thot gëzim në gjuhën latine. Edhe fillim vjen nga filum, në gjuhën latine do thot fill. Peri, nga kjo ka ardhur fillimi i diçkaje në gjuhën shqipe. Dhe gjuha shqipe është e vetmja gjuhë në fakt që mban formën e plot të latinishtes. Pra fjala nuk është fill, siç kujtojnë të gjithë njohësit e gjuhës shqipe, përfshi dhe Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, por është fillim, që ka ardhur nga filum e latinishtes. Fillim është fjalë e gjinisë asnjanse që ekziston në gjuhën shqipe. Asnjansi është në gjuhën shqipe, por ne nuk e dim. E kemi bërë fjalë të gjinisë mashkullore, por ky është në asnjanës në latinisht. Tani, kjo fjalë gjendet në të gjitha gjuhët latine, por e plot, fillim është vetëm në gjuhën shqipe. Dhe nuk lidhet me fjalën nefilim të gjuhës akadiane, të gjuhës hebreje dhe as me Apkallut e gjuhës akadiane, fëmijët e Eas, dhe as me Anunnaki, gjigandët e perëndis An, i thon qiellit në gjuhën sumere. Pra s'ka asnjë lloj lidhje në fillim me ne filim. Këtë ide e ka hedhur një arbresh, që është Turbo Alban, dhe është bërë shumë i famshëm në Perëndim, por fam keq. Ai kujton se është i famshëm, po të gjithë tallen me të. Absolutisht, në fakt, asnjë studiues shqiptar, absolutisht, edhe i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, nuk merret seriozisht në Perëndim. Të gjithë quhen Turbo Alban. Ju betohem. Na shikojnë me përçmim. Fakti që kjo është fjalë monosilabike nuk është e vërtetë. Kjo është fillim, filum në latinisht, dhe pastaj shkurtuar në fill. Tani, kjo dallohet shumë qartë në gjuhën e napolitanëve. Është filu. Është në italisht, filo. Pra, është në gjuhën spanjolle, filo. Është në gjuhën mirandeze, filo. Me l është vetëm në gjuhën shqipe. Një lloj si pelazgian me l është bërë pelazgian në shqip. Leja bëhet l vetëm në shqip. Nuk ka patur l në ilirisht.
Edhe Illyria është bërë Illyria në fakt, nga folësit në Shqipëri. Dhe në nuk e dim që do thot Illyria, në fakt shqiptarisht e Hillyria, është sharje në gjuhën helene. Do të dalë dhe diku tjetër. Perëndia është bërë perëndia Jah. Yahu. Por në gjuhën sumere ka qenë do të thot fjalë për fjalë shtëpia e ujit. I thon shtëpis në gjuhën sumere dhe I thon ujit, por dhe farës së njeriut. Tani kjo është përkthyer në gjuhën greke drilon. Është organi maskullor dhe është emri I lumit të drinit. Unë kam thënë shqiptarëve që grekët kanë dashur që të na fyejnë neve thjesht për të bërë të ndjeshëm opinion shqiptar që emrat iliri janë emra grek. Të gjithë, pa përjashtim. Emrat e qyteteve, emrat e fshatrave, fiseve, fushave, lumenjve janë të gjitha greke. Dhe këtë ne nuk e dinim, krejt rastësisht, ka dalë nga që familja ime tha, si ke botuar ti fjalon e gjuhëve indo-europiane kur ti nuk e zbërthyer fjalët e ilirishtes. Dhe unë fillova të interesohem për emrat e fiseve ilire dhe më dolën greke të gjitha. Helidonis I thon dallëndyshes. Enkelej I thon ngjallës. Aulon I thon grykës së lumit. Dyrachion I thon shkëmbi keq. Lisja tan janë banorët e qytetit Lisos, që do thot guri I lëmuar. Janë të gjitha emra grek, Breukoj do të thot vemjet e Bretkosës. Labiatan, buzët e organit femëror. Por grekët nuk po shanin shqiptarët, ashtu them unë për filmat e mi që të justifikoj pak praninë e shqiptarëve pra në Shqipëri. Nuk ka emra shqiptar fare, nuk përmenden shqiptarët. Fisi Albanoj është fis grek. Qyteti Alba është zbuluar në Kret. A kuptoni apo jo? Albanopolis është kryeqyteti I fisit Dorik Albanoj, jo shqiptar. Kur ne na thon Arvanitas, do të thot që ne banojmë në vendin ku dikur banonin grekët Dorik Albanoj. Me nuk ka lidhje fare as me Kaukazin, as me Azerbajxhanin, janë të gjitha marrëzirat e turbo-albanëve dhe sudes etimologjisë që ka vendosur të pasurohet, duke shpjeguar emrat e Iliadës me fjalët njërokshë të shqipes. Çfarë bën ajo? Një lloj si shqiptarët arbëresh, por përpiqen të shpjegojmë ne fillim, që është ne pilim në gjuhën akadiane, me tok fjalshin në fillim, nga një fjalë latinishtes që është shkurtuar në fill në shqip, filum. Pra s'ka lidhje fare me gjuhën akadiane as me gjuhën sumere, fare, absolutisht. Këtë bën dhe ajo, merr Iliadën të përkthyer keq në shqip. Dhe fjalët e përkthyera keq në shqip të Iliadës, ajo shpjegon me fjalët njërokshë të shqipes. Por fjalët e shqipes nuk janë njërokshë, kanë mbaresa që të gjitha. Fill ka mbaresën filli, që përkon me asjansin filum të latinishtes, për shbër fjale gjinis mashkullore në shqip. Pra, kur themun që grekët në quajnë drilon, e vërteta është që grekët nuk kanë patur kontakt me shqiptarët. Kur themun që dibranët janë penest, nuk ka patur dibranën në Penestja. Ne nuk e dim se kush kanë banuar atje, por emrat janë grek. Dhe atje mund të kenë banuar sklever grek. Pra nuk ka shqiptar, gjuha shqipe është krijuar mbas rrëzimit të perandorisë romake viteve 430 të erës sonë. Fillimi I shekullit të 5 I erës sonë është fillimi I gjuhës shqipe, që ta dini. E sigurt fare sepse të gjitha fjalët e latinishtes kanë rrëzuar mbaresat dhe janë krijuar gjoja fjalët njërokshë të shqipes. Kabalus është bërë kal, amicus është bërë mik, medicus është bërë mjek. Janë të gjitha fjalë të latinishtes, nuk ka fjalë ilire në shqip. Ilirishten e ka shpikur Norbert Jokli,
Holger Pedersen, Gustav Mahler, për të penguar krijimin e një super shteti grek. Sepse krijimi i një shteti grek të madh kërcënon Austrinë. Është kërcënim për Austrinë, një Greqi e madhe. Dhe ata nuk do ta lejonin kurrë një gjë të tillë. Pra të gjitha zbulimet e mëdha të ilirishtes janë gënjeshtra, manipulime të akademikëve austriak. Kanë marrë emrat grek dhe kanë thënë janë shqiptar. Nuk janë. Janë grek të gjitha. Nuk ka popull para shqiptar. Gjua shqipe është krijuar mbas rënies së perandorisë romake. O a them kështu të sigurt fare. Me 100%. Nuk ka gjurmë të gjuhës shqipe para rrëzimit të perandorisë romake. Fjalët e shqipes janë të latinishtes, pjesa dërmuese e fjalorit të shqipes. Dhe ato fjalë që janë gjëra të trashëguara duken si huazime nga latinishtja. Që ta dini kështu të sigurt. Dhe kjo dallohet me gjuhën e arbreshëve që është kaq e ngjashme me italishten, sa që bindesh që vërtet gjuha shqipe sillet si një gjuhë romane. Pra, fjalori bazë i shqipes janë fjalë njërokshë që kanë ardhur nga latinishtja dhe janë shkurtuar në shqip që të gjitha. Pra, fillum është bërë fill dhe nuk ka lidhje fare me Nephilim, gjigandët Anunnaki të kulturës sumere dhe akadiane. Fare, absolutisht asnjë lloj lidhje. Përfundimisht, kur them unë fjala drilon, është me 100% fjalë greke për lumin drin, për kthimi fjalës ea, shtëpia e ujit ose shtëpia e farës. Sepse kështu quheshte pra dhe Eufrati. Shtëpia e ujit, shtëpia e perëndis ea. Yahu! Yahu! Hebre! Ku kishte hebrej atëhere? Kjo ishte fjalë sumere. Pra dhe gënjeshtrat e hebreja dolën në shesh. Yahuja është shtëpia e farës. Shtëpia e plenimit të natyrës. Edhe driloni është shtëpia e farës, greke, jo shqiptare. Aty ka vetëm farë të pastër mashkullore greke në drilon. Nuk ka farë shqiptare, nuk ekzistonte fara shqipe, jo në Shqipëri, por në gadishullin ilirik nuk ka farë mashkullore dhe vezore, femërore shqiptare. Fare nuk ka. Janë emra grek, të gjithë, absolutisht. Pra mere brindisin, brindo si thon kokës së drerit në greqisht. E kuptoni apo jo? Brindos. Dhe tani Jokli thot që kjo është koka e bririt të shqiptarit. Kjo është koka e drerit në greqisht. Gjuha mesape është gjuhë greke. Do ta shikoni në filmat e mi të ardhshëm. Dhe unë këtë nuk e dija. Jokli thoshte që mesapët janë shqiptar. Jo, nuk janë shqiptar, flisin greqisht. Sepse emrat në gjuhën mesape lakohen si në greqisht dhe foljet zgjedhohen si në greqisht. Është gjuhë greke, por jo e atikës, është një gjuhë tjetër greke, mesapishtja. Edhe pelazgjishtja është gjuhë e folur në luginën Pelazgia të Thesalis. Dhe nuk ka lidhje fare me Shqipërinë. Absolutisht. Që shteti i Pelazgëve ishte Skotousa, do thot Skotos i erët. Skotousa është errësirë në greqisht, është emër grek, more, e kuptoni apo jo? Pra, si gjuha shqipe është formuar mbas rënies së perandorisë romake. Nuk ka gjigand në fillim shqiptar o ilir, nuk ekzistojnë. Këto janë gënjeshtra të turbo-albanëve që po pasurohen me naivitetin e ignorantëve, që nuk hapin një fjalor të vetëm dhe nuk e shikojnë që çdo fjalë shqipe se trashëguar gjoja është me origjinë nga latinishtja ose nga greqishtja ose nga gjuhët kelte. Ju falenderit të dashur Pelazgë. Dhe kur them Drilonas, unë tallem me ju. Nuk ka patur shqiptar në Drilon, është emër grek për lumin drin.
E kuptoni apo jo se sa e rëndë është kjo? Nuk ka gjurmë shqiptari, nuk ka gjurmë Dibrani, në Penestja, janë emra grek të gjithë në Dibër. Pastaj erdhën slavët dhe u vendosin emrat slav. Mirupafshim të dashur Dibran, nuk jeni Penest pra. Nuk ka patur Dibran aty, e kuptoni? Këtë lajm të tmerrshëm. Mos i vini në kokë helmetat ilire sepse janë bërë për kokën e bukur greke, të stërholluar dhe jo për kafkën shqiptare që duket si top futbolli. Mirupafshim, futbollistat e antikitetit.